Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të ja Pandeli Majkos mandatin e deputetit të Partisë Socialiste pas largimit të Alqi Blakos. Vendos dhënien e mandatit deputetit Kuvendit Republikës Shqipërisë kandidatit të radhës në listën shumërore të Partisë Socialiste të Shqipërisë në zonën zgjedhore Qarku Tiranë, zotit Pandeli Sotir Majko. Vendimi i komisionerit qytetror të zgjedhjeve u mor pasi Pandeli Majko vendosi të marrë mandatin e deputetit të lënë bosh nga Alqi Blako, i cili u arrestua nga SPAK në akuzën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës në çështjen e inceneratorëve. Majko dorëzoi mëngjesin e kësaj të hënë formularin e dekriminalizimit si momenti kryesor i procedurës që ndërmerr Komisioni Qendror i Zgjedhjeve para vendimit të dhënjes së mandatit të deputetit. Pas marrjes së formularit të dekriminalizimit, KQZ zhvilloi verifikimin përkatës për të kaluar në vendimin e dhënjes së mandatit të deputetit. Pas vendimarrjes, KQZ njofton kuvendin për plotësimin e vakancës. Në këto kushte, Pandeli Majko, në seancën e ardhshme plenare, do të bëj betimin si deputet. Zëvendësimi i Alqi Blakos me Pandeli Majkon u zhvillua bazuar në përcaktimet ligjore, sipas të cilave, vendi i lënë i kalon pasuesit në listën shumëmërore të kandidatëve të PS-s për qarkun Tiranë, të depozituar në KQZ për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Sipas rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve për listën preferenciale, Pandeli Majko u renditi 19-ti me 8.785 vota.